Shefi i diplomacisë Nikola Dimitrov dhe homologu i tij italian Luigi Di Maio në një konferencë për media u treguan të kujdesshëm për të dhënë diagnozë të saktë nëse vendi në mars do të marrë datë për fillim të negociatave me Bashkimin Evropian. Di Maio tha se sot do të udhtojë në Paris, ku tek homologu i tij francez do të negociojë për Maqedoninë e Veriut për adherim të vendit në familjen evropiane. Të garantojmë me brezinata. Të garantojmë shpejtësinë me të cilën Bashkimi Evropian do të lëvizë është shumë gjë ambicioze. Jemi 27 vende. Të gjithë duhet të vendosim, por angazhimi ynë është në drejtimin që e gjithë kjo do të bëhet sa më shpejt të jetë mundur. Pra edhe për metodologjinë e re, edhe për fillim të negociatave. Nuk guxon të zvarritet hapja e negociatave sepse bëhet fjalë vetëm për vullnet politik. Nikola Dimitrov me fjalën e urtë popullore, kur digjesh nga qumshti i fryn edhe kosit, e shpjegoi eksperiencën e vendit me Bashkimin Evropian, duke shtuar se tani vendi duhet të jetë më i kujdesshëm dhe i përmbajtur. Po iskustvata do sega, juni... Si pas përvojës së deritanishme, qershor 2018, qershor 2019, tetor 2019, do të ishte shumë e guximshme të kemi diagnozë precize. Si që thot populli, ne tani duhet t'i frymë edhe kosit. Shihet se metodologjia re mundëson sinjale pozitive që pastaj vjen raporti Komisionit Evropian, por edhe për Shqipërinë edhe për Maqedoninë e Veriut dhe mendoj se do të jetë një gabim i madh strategjik nëse atë shans nuk e kapim, edhe ne, por edhe vetë Bashkimi Evropian. Di Maio, përveç takimit me homologun e tij Dimitrov, do të takohet edhe me presidentin Stevo Pendarovski dhe me kryeministrin teknik Oliver Spasovski, ndërsa do të bizetojë edhe me liderët e partive politike.